zonjën Gjaçka. Ju lutem procedurën. Thjesht procedurë, lutem. E kuptoj pozitën e saj të vështirë, thashë ndoqja me kujdes, po nuk ka kurfar justifikimi fjalori që përdori në adresë të opozitës si të tërë. Nuk kam ndërmend të flas edhe në këtë procedurë të shkurtër, as në rolin e prokurorisë, as në rolin e antarit gjykatës kushtetuese, po si deputet i opozitës i them që rasti i saj është shumë flagrant. Ligji për investimet strategjike është përdorur si instrument për të përfituar familjarët e saj. Kaq e thjeshtë është historia dhe këtë nuk ka opozitë që nuk e kërkon. Faleminderit. Zonja, po zoti Sheaj. Ju lutem zoti Sheaj procedurës. Kjo çështja, kjo përplasja këtu. Ndalojni kohën, ju lutem. Ka mundësi tani të dëgjojmë zotin Sheaj që do flasi për procedurë dhe ju lutem zotin Sheaj, mos ja ndërpres fjalën. Po. Tani kjo shfaqja këtu është realisht e neveritshme. E vërteta është që mandati i Gjaçkës shpëtoi në gjykatën kushtetuese, sepse grupi i atërshëm i Lulzim Bashës bërë një kërkesë për ta rikthyer në parlament. Edhe është bërë me qëllim për ta shpëtuar Olta Gjaçkën. Dhe kjo përplasja tani është qesharake dhe tallje. Olta Gjaçka ka vjedhur, duhet ta kishte humbur mandatin. Ndërpres fjalën. Por loja dhe jo, nuk ta ndërpresësh. Po patjetër ta ndërpres fjalën. Zonja Kryemadhi, fjala për ju.